nuk lulëzon për Zot. Balada e dedikuar një personi zemre që nuk jeton më, e kënduar nga Ana Burzhokaj, ka rëmbyer trofeun e festivalit Lulebor në edicionin e 9 të tij. Është hera e dytë që artistja shkodrane fiton çmimin e parë, pas atij të vitit 2022, me këngën Zemra kërkon zemran. Humja ti, si çdo humja çdo personit të ofërm, është shumë e rëndë për një person, por fatmirësisht këtë dhimbje ose këtë gjë e shndrova në një këngë në këtë lloj mënyre, edhe nuk e pritesh absolutisht që mund të ndodhte për një herë dytë. Publiku shkodran përjetoi emocione të forta nga 15 këngë që u interpretuan në teatrin Migjeni në Shkodër, i cili ishte i mbushur në të gjithë kapacitetin e tij. Çmimin e dytë e mori Ermal Demiri nga Kosova me këngën Me Mujt. Ndërsa çmimin e tretë e Azoga me këngën Të Ngjashëm. Artan Bakia nga Gjakova u vlerësua nga juria e festivalit me çmimin Simon Gjoni. Festivali Lulebor tregoi edhe këtë edicion se mbetet një vlerë shtuar në traditën muzikore të Shkodrës. Rezultati ka qenë mirë, por na nuk kënaqen, dona me vazhdu më atej, dona me bëj gjëra më të mira. Normalisht kërkojnë impenjim, kërkojnë staf më të madh gjërat, kërkojnë edhe një investim më të madh, shpresojmë gjithmonë që ta kemi, sepse ne promovojmë këngën e re, këngën e sotme, edhe me influenca të qytetit tonë. Pa diskutim, por gjithmonë me parametrat moderne. Gjitha këngët që sonde u vlerësuan kanë për të mbetur Shkodrës dhe jo vetëm, kanë për të mbetur muzikës dhe fondit të artë, muzikës shqiptare, sepse realisht është muzikë shumë e bukur. Festivali i këngës Lulebor është kthyer tashmë në traditë në Shkodër si mundësi për promovimin e krijimeve artistike të rinjve dhe jo vetëm, në drejtim të një kauze, Shkodra djepi kulturës.